Ka qenë që nga 79-a deri në ditët e sotme. Paçka se protestat aty kanë qenë të herëpashershme, por jo kaq masive dhe kaq të përgjakura sa këtë radhë dhe dobësimit të këtij shteti nga aspektin ekonomik për arsye të regjimit që nga 79-a të Ajatollahëve, kam një bindje që është momenti i duhur për të patur edhe mbështetje të protestuesve që janë brenda për brenda Iranit, mbështetje të jashtme ndërkombëtare dhe këtë askush tjetër më mirë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund ta realizojë. Këtë e tregon edhe afrimi në rajon i aeroplanmbajtëses nga një më moderne dhe më të fuqishme të aeroplanmbajtëses Lincoln. E qartë. Zoti Prenga, nga ana tjetër, cili është mesazhi që po i dërgon SHBA-ja Iranit përmes dislokimit të aeroplanmbajtëses dhe avionëve F-15E dhe nga ana tjetër, a ka kapacitet Irani të përballojë një sulm amerikan, apo ndoshta strategjia e tij mbetet vetëm lufta asimetrike dhe goditjet indirekte? Unë mendoj se ka qenë, është dhe do të mbetet mjeti i presioneve që çdo vend ka ndaj një vendi kundërshtar apo që do të ndryshojë sistemin. Në këtë rast edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e shfrytëzojnë këtë mjet presioni, por jam i bindur që presioni duhet finalizuar dhe finalizimi i saj është dy variante mendoj unë. Varianti i parë i uljes së udhëheqjes së ajatollahëve në tavolinën e bisedimeve, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës të jenë në tavolinë dhe të vendosen të paraqesin, të parashtrojnë kërkesat e tyre ndaj qeverisjes, ose në pamundësi për të realizuar këtë, atëherë do të jetë varianti i dytë, jo shumë i dëshiruar nga asnjë palë, pasi edhe Irani është shteti më i fuqishëm në rajonin e Lindjes së Mesme dhe goditjen e parë natyrisht nuk do ta japë kundra Shteteve të Bashkuara të Amerikës se nuk e ka kapacitetet dhe mundësitë, por goditjet ndaj Izraelit, që është partneri kryesor i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mund ta realizojë tashmë e nuk mund të qëndrojë njëlloj si në kohën dhe momentin kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës e goditën dhe nxorën jashtë luftimit të gjithë sistemin e zbulimit, sistemin e mbrojtjes së hapësirës ajrore, të zbulimit dhe të goditjes. Në këto momente kam bindje që ai ka pasur kohën e mjaftueshme për t'u përgatitur dhe mos t'u gjendur pa mundësi reagimi. Në këto kushte, varianti Të dyja variantet apo opsionet qëndrojnë dhe diskutohen, cili do të jetë vendimi kjo do të varet sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet ministrit Rubio dhe ministrit të jashtëm të Iranit nuk i kanë shkëputur bisedimet apo të ndërmjetësve të tyre, të të besuarit të presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump nuk i kanë shkëputur për asnjë çast dhe kush do të jetë e si është ecuria e tyre, ne nuk kemi ndonjë informacion të detajuar për të thënë që është kjo situata e tanishme. Në mungesë të situatës dhe të updatimit të saj, ne analizojmë dhe gjykojmë mbi ato pak informacione që na vijnë nga pjesa e Iranit dhe detyrimisht duke qenë sekret dhe diskret në përgjithësi për të gjithë, pasi një element në aspektin ushtarak është befasia në çdo vendimmarrje për të goditur. Elementi i befasisë është shumë i rëndësishëm dhe luan rol se cila nga palët në përplasje do ta ketë këtë element për ta kthyer në favorin e tij. Në këto kushte edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne nuk mund të marrim informacionet e dëshiruara për të gjykuar dhe për të analizuar situatën dhe për të dhënë mendime se si situata do të jetë e do të zhvillohet në të ardhmen. E qartë, zoti Prenga, sa i përfshirë do të ishte Izraeli në rast të një konflikti mes SHBA-së dhe Iranit dhe a mund të bëhet ndoshta dhe një objektiv i drejtpërdrejtë dhe nga ana tjetër cili është roli që mund të luajnë edhe grupet aleate të Iranit në rajon pra si Hezbollah apo milicitë në Irak edhe Jemen? Unë mendoj që dora e shtrirë e Iranit nëpërmjet tre organizatave terroriste tashmë besoj që nuk e ka ma kapacitetet dhe mundësitë për të reaguar ndaj Izraelit masivisht. Reagime të shkëputura, sporadike raste mund të ketë, por do thosha që nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës marrin vendim për ta goditur nga ajri dhe nga deti, jam i bindur, jam i bindur që jam i bindur që kjo goditje do të realizohet, por jo pa reagim nga ana e Iranit. Dhe objektivi i parë që Irani do të veprojë dhe do të godasë do të jetë Izraeli. Këtë Izraeli e di mirë dhe kjo është arsyeja që Netanyahu bëri vizitë të shpejtë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i ka kërkuar në mënyrë të përsëritur, e ka deklaruar dhe zyrtarisht që Izraeli nuk do të jetë pjesë e goditjes së Iranit në asnjë lloj aspekti. Kurse në aspektin e drejtpërdrejtë të marrjes së informacionit dhe të shkëmbimit të informacionit nëpërmjet teknologjisë, po mbi të gjitha të shërbimeve të fshehta të Izraelit që. është Mossadi, jam i bindur që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë nevojë për informacionin e tyre dhe ata do të veprojnë në terren nëpërmjet këtij informacioni. Nëse ky informacion nuk është, atëherë do ta ketë tepër të vështirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të goditur objektivat të cilat janë në lëvizje të herëpashershme dhe ata e dinë që janë nën syrin dhe vëzhgimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të goditur dhe detyrimisht përfshirë edhe bunkerët e tyre, përfshirë dhe mënyrën e komunikimit, telefon dhe gjithçka tjetër, ata i mbajnë në një komunikim dhe detyrimisht i heqin për të mos i dhënë mundësi sistemit satelitor për t'i përndjekur dhe për të përcaktuar si objektivat mund të goditjes. E qartë, zoti Prenga, nga ana tjetër, çfarë opsionesh ka Irani për t'i bërë ballë të gjithë presionit amerikan pa hyrë sigurisht në një luftë të drejtpërdrejtë dhe a ekziston ende hapësira reale për diplomaci apo palët tashmë janë futur në një spirale përshkallëzimi? Unë mendoj se Irani e ka shfaqur më dhe është bindur që në momentin që ndaloi ekzekutimet masive të planifikuara me gjyqe të përshpejtuara, si dhe vrasjen e protestuesve, e ka kuptuar që Irani është në përplasje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do të ishte mirë që të ulesh në tavolinë diplomatike të bisedimeve për të shpëtuar nga një goditje apo ndërhyrje e mundshme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që do të ishte disi, për të mos thënë fatale, për qeverisjen. E qartë, nga ana tjetër, nëse SHBA zgjedh një sulm simbolik do ta quaja, do të ulë kjo tensionin apo përkundrazi do ta përshkallëzojë konfliktin, pra në rast se do të kemi një diplomaci mes të dyja vendeve? Nuk besoj se do ta acarojë konfliktin, përkundrazi do ta pranojnë në heshtje të dy palët. Edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të realizuar atë që ne ndërhymë dhe goditëm, edhe Irani do ta pranojë një goditje të pjesshme dhe jo me shumë efekte dëmtuese dhe shkatërruese për Iranin. Të dy palët në heshtje në një farë mënyre do ta pranojnë si dëmin apo humbjen më të vogël të mundshme. Zoti Prenga, sa të besueshme janë kërcënimet e presidentit të SHBA-s Donald Trump për sulme ushtarake, duke pasur parasysh këtu edhe tërheqjet e mëparshme që janë bërë? Relativisht ato që thuhen për publikun në deklaratat që i jep herë pas here presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zoti Donald Trump, është relativisht i vështirë për të përcaktuar, për të kuptuar dhe për të vlerësuar se kur ai do ta marrë një vendim të saktë, sepse atë që e thot në një konferencë shtypi të mëparshme mund ta rrëzojë dhe ta tjetërsojë në konferencën pasardhëse. Në këto kushte jam i bindur që kërcënimi i Iranit në situatën që gjendemi është real dhe ata duhet ta vlerësojnë si një diçka reale, sepse nuk mund të Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet presidentit Trump të humbasin një reputacion në arenën ndërkombëtare duke deklaruar diçka që ata më pas do tërhiqen dhe nuk do ta realizojnë. Pa diskutim që njëra nga opsionet, mendoj unë, ose të goditjes ose të uljes në tavolinën e bisedimeve do të realizohet çështje kohe se kur do të jetë, po do të realizohet e do të thosha në mënyrë të padiskutueshme. Në të kundërt, Shtetet e Bashkuara do të Amerikës në këtë rast në arenën ndërkombëtare do të ishin humbësi i madh, pasi jo në aspektin ushtarak, por të prestigjit dhe të autoritetit të Shteteve të Bashkuara dhe të vetë presidentit Donald Trump që këtë vit ka dhe ato zgjedhjet e pjesshme në Shtetet e Bashkuara, duke marrë në konsideratë edhe kundërshtitë brenda për brenda opozitës që ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do jetë humbje pikësh të mëdha.